بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. كاين ريت حديثي الدوت شاوتور سيل سي أرغومنت برتيمن سلنا كاتيتولو كاثون أي بريشير كوتوست ليديا أبو فيريا البايفا راثفا إذا جرى بالصوي ناتورا برمي الأرغون اتكيشا apo për më të mbrojt për asojt keshë. Kjo është për shirkut. Edhe se argument autore sjell një hadith, cëllë thot walahu, të më thonë dhe Imam Ahmed i transmiton, anë Ukbe ibn Amir më rëfuan, prej Ukbe ibn Amir, radiallahu anhu, se hadith pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, cëllë ka thonë, men të allaka temimeten, fela etem allahu lehu, wa men të allaka wadaaten, fela wada allahu lehu. Ka nga i cili e lidh apo e vëndon një hajmali, atër kur Allahu mos ja përmbush të ati dhe mos ja plësoft synimin edhe qëllimin që e ka për mes asoj hajmalia. Edhe gjithashtu a i cili e lidh një guas, kur Allah subhanahu teala mos ja plësoft qëllimin edhe synimin e tina. Këtë hadith e transmeton Ukve ibn Amir, e kjo është shok i pejgamberit sallallahu aleyhi wasallama. Ka qenë fëqih, anë Ukbe ibn Amir el Gjuhani, ka qenë për fukahave të sahabeve, ton ka pos dhije rrëth dispozitave dhe ligjeve islame. Edhe ka qenë një sahabi shumë i vlefshëm, ton për sahabive më të mirë të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Në kohën e Muavijës radiallahu, kjo e ka marë përsi për udhëheqjen e Misrit, Egjiptit, për 3 vjetë radhazi. Edhe pastaj do të ka vdek në vitin 60 të hijretit. Këtë hadith e transmiton përveç Imam Ahmedit, e transmiton edhe Bujala, edhe Hakimin e Mustadrak, dhe Hakimi thot që hadithi është sahih ul isnad, të më zinxhiri tina është i sakt, autentik. Edhe dhe e bi u pajtohet me këtë, pra hadithi është i sakt. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot, men të allaka, ai si le lidh një gjë, ton qëllimi me këtë shprehje që përdor këto të alaka, kjo në arabisht na jep dy kuptime. Një është, i parë është ai cili lidh një hajmali apo një gjë ngjashme me hajmalin, edhe e dyta është që e lidh zemrën për atë gjë. Ta fiksoj shprehje, pejgamberi sa sa nuk po thotë vetëm ai cili e lidh. Po fiksoj shprehje përfitojnë dy kuptime të rëndësishme. Ai është ai cili e lidh hajmalin në trupin e tina apo në gjymtyrën e tina, në dorën e tina, në komën e tina, në gjoksin e tina, kështu me radhë. Apo ja lidh dikuj tjetër, edhe për shembull fëmijët tina, apo kafshës tina, apo kerrit, apo shtëpisë kështu me radhë, edhe e lidh zemrën e tina për asaj gjë. Pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po tregon se ky person Allahu kur s'ka më përmbush synimin edhe qëllimin e tina. Alaihi wasallam. Po ai cili e vepron këtë duke besuar se ajo i sill dobi, apo ja largon i të keqe, atëherë ai do thotë ka ron këtë haram, ka ron këtë gjina, edhe Allah subhanahu teala ka me vëpru të kunder të nësajnë. Allah subhanahu teala ka me bëjt që aj, mos mi arrit qëllimi tina, mirë po, me ndodhe kunder të asaj që e ka sinuaj. Pra zakonisht të ajmalijet, edhe këto gjërat e njëshme të ojë vendosën fmive. Mirë po nga një arri vendosën edhe të majtë, në trupat e tyne. Po njërës e rritun. Ose për me largunit keqe, ose për me largu mësyshin, ose për më largu hasedin, edhe gjërat tjera, apo për më mbrojt për tyne para se me ndodhë ato. Pra, fjala temime që u bërdor arabisht, me në të alla ka temime, në ajë cilë e lidh një temime, fjala është për hajmalia. Parasisht është ajo në formë truzës, apo është formë lëkurës, apo është forma tjera. Gjdo gjë që hinë në këtë kuptim, si hajmali, atër hinë në këtë fjallën temime. Pse është shujt temime? Në gjuhën arabe është shujtë temime për arsye se ka ardhë për kuptimit të emamul emr. Pra ata cilët e kanë vendosë këtë hajmali kanë besu që ajo ka me jau plëcu dhe ka me jau përmbush synimin dhe qëllimin e tyre. Këtë rast, nësi ka ndonë një belani e keqe, mi jau largua po mi jau lecu ato. Apo, mi mbrojt ata prej, të honë me plëcu që është mi mbrojt ata prej, një gjdo të keqe që mundet mi godit ata në tarmën. Po ka disa njerëz që përveç hajmalia, për shembull në shtëpitë e tyre çka vendosin? Një patku, apo ka raste vendosin një këpucë, edhe këpucën e kthejnë drejtim ka personi i cili hyn
do thot përballet ose qëndron karshi i shtëpisë. Po më qëllim sipas hyrë që më ia largu msyshin apo jam më largu hasedin e tjetrit e kështu me radhë. Allë gjithë ato janë për çështjeve xahiljetit, pra periudhës ignorancës para islame që islami ka tregu se ato janë gjëra të kota. Pra i ka zhvlerësuar ato dhe ka tregu kotsin e tyre. Pra pejgamberi sa ose po thot ai që vepron kështu fela atamallahu lahu. Kur Allahu të dhëtë mësja plëtsoft apo mësja përmbush synimin o qëllimin e tina që e ka me atë ose që e ka me atë veprimin aso i gjeje. Kjo fjal, këto fjal pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem unën më kuptu në dy mënyra. Për arsye se kjo fjali në këtë hadith është fjali që të potregon për diçka. Po pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem nëse përkthejna bukfalisht po kuptohet që ka thonë Allahu kur zdo t'ja plëtsej atina. Andaj kështu disa dietare kanë komentuar këtë. Që Allahu kur nuk do t'ja plotësoj atina apo nuk do t'ja përmbush synimin edhe qëllimin tina që e ka me atë hajmali. Kurse disa dietare ka thonë kjo është fjali që tregon lajmëron për diçka mirë po është në formën e duas. Pra që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është lutur për këtë kundër këtij personi. E ka thonë ai që vepron kështu kur Allahu mos ia plotësoft apo mos ia përmbush synimin tina. Pra ai që vepron kështu Allah subhanahu taala nuk ka më përmbush qëllimin edhe synimin e tina. Përkundrazi Allah subhanahu taala ka më bëjë që ai të ai person do thotë më ndodhe kundërta. Pra jo që kam ju largu e keqja, jo që kam ju largu belaja apo kështu me radh, mirë po do thotë ai nëse nuk pendohet para se me vdek. Te Allah subhanahu taala, atëherë Allah subhanahu taala ka më godit ato me gjëra të kundër të asaj që e ka pas qëllim edhe synim me atë veprim. Pra ose Allah subhanahu wa taala ka më godit me një të keqe tjetër, si ndeshkim për atë, ose Allah subhanahu wa taala ka më fut frikë edhe dëshpërim në zemrën tina, e kështu me radhë. Edhe çu shkemi thonë ndërsa të kaluam me këto e gjejmë shumë tek ata njerëz që janë të lidhur për këto gjëra. Pra vazhdimisht ata janë frikë. Vazhdimisht zemrat e tyre janë do thotë mes frikës, dëshpërimit edhe pikëllimit. Kur do thotë ata nuk janë të lumtur. Gjithmonë brendësia e tyre dhe shpirti i tyre nuk gjen rahati, edhe nuk gjen perëhje. Kërsa ata cilët jenë muahidin, që njësojnë Allah subhanët ala, edhe lirën zemën e tyre, mështetën vetëm në Allah subhanët ala, atër i shreqë që ata gjithmonë jenë të fort, të në shpitrisht, psikisht, edhe mështetën vetëm në Allah subhanët ala. E gjithmonë kanë ambicjet larta, të në kur nuk jenë të luhatshëm, kur nuk i godet frika, kur nuk i godet dëshprime, piklime e kështu më ratë. Për arsye se ata besojnë vetëm Allahun në vetmin. Edhe gjitha shpresat e dëshirat e tyre i lidhen vetëm te Allah subhanahu wa taala. Kështu Allah subhanahu wa taala i përshkruan ata dhe na udhon neve me thon: "Kul hasbi Allah, alayhi yatawakkalu al-mutawakkilun." Thuaj: "Mua mjafton vetëm Allahu." Dhe vetëm Allahu ti mbështeten ata që dëshirojnë mbështeten. Por vetëm Allahu duhet mbështeten. "Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh." Ai i cili mbështetet Allahut, Allahu mjafton atina. Pra nëse ti mbështetesh Allahut subhanahu wa taala, atë Allahu mjafton për çdo gjë. Nuk i nevojë të thot, edhe nuk bën që të mbështetesh gjëra të tjera përveç Allahut subhanahu wa taala. Pastaj bëhet vazhdon hadithi wa man ta'allaqa wada'atan. Gjithashtu ai i cili e lidh në wada'. Wada'a është janë disa gur që nxjerrin prej detit edhe që përngjasojnë guaskave. Apo disa rruza kështu më radh. Edhe këto gjëra i kanë vepruar njerëz, po i kanë marrë, i kanë lidhur apo i kanë xhit, i kanë vënë trupat e tyre. Gjoksat e tyre, dorën e tyre, këmbën e tyre, e kështu me radhë në qafë, ose do thotë tek fëmijët, tek kafshët, shtëpinë e tyre kështu me radhë në mënyrë që mruajt prej msyshit apo prej gjënëve, apo prej gjërave të kësaj natyre. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thotë: "Fala wada Allahu lahu." Edhe për këtë person ose kundër këtij personi po lutet pejgamberi. Fota tërkur Allahu subhanahu wa ta'ala mos lasht ose kur Allah subhanahu wa ta'ala mos ja mundsoft atina me kanë rahatillin qëtësi. Po kjo është një kuptim që ja ka dhënë dietar këtë hadithit për jëmës. Ajë se në lidhë një gjithë këtil në trupin e tina tërkur Allahu subhanahu wa ta'ala mos ja mundsoft që ajë me gjithë rahati në shpirtin edhe në mendjen e tina. Ose disa tjerë ka thonë që qëllimi është se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë kur Allah subhanahu wa taala mos ia mësohet me arrit një hajër, një të mirë. Apo disa tjerë ka thënë që
qëllimi këtij hadithi është se Allah subhanahu wa taala kur mos ia mundsoft me arritja qëllim apo synim që ka pos përmes lidhjes së asaj gjëje, po kësaj gjosës ashtu më radh. Ose rruzës së gjërave të tjera kësaj natyre. Mirpo Allah subhanahu wa taala do thotë atë njerëj ka më bërë rob të pikëllimeve, të ankthave, të frikave kështu më radh. Deri sa njeriu do thotë bëhet tamam robi këtyre gjërave, pra nëse ai nuk e largon atë gjë, apo nuk pendohet te Allah subhanahu wa taala, atëherë Allah subhanahu wa taala ka më bërë që këto gjëra më mbizotrojnë ndaj tij. Pra ai do të jetë i lidhur për këtyre gjërave, Allah subhanahu wa taala ka më vendosur zemrën e tij në frikë, ka më vendosur zemrën e tij në pikëllim, ankth e kështu më radh. Po kjo është dua prej pejgamberit sa son kundër këtij personi. Po pejgamberi sa son po lutet që Allahu më largoj rahatin, prehjen, prej shpirtit edhe sigurinë prej këtij personi. Po nëse Allah subhanahu wa taala largon rahatin edhe sigurinë për dikujt, atëra çao mendon me atë person? Po padyshim që ai ka më kanë vazhdimisht në frikë, në ankth, pikëllim, dëshpërim e kështu me radhë. Ai zot që i kor rahati në jetën e tij. Po pejgamberi sa son për mëksu në fjalëve po kërson ashpër atë person i cili vepron kështu. Pejgamberi sa son po tregon se kjo gjë përveç që është shirk, po ai që vepron kështu, në hadithe tjera pejgamberi sa son ka treguar që është shirk. Po përveç që është shirk, këtë person ka më godit edhe kjo gjë. Po përveç që ka bënë shirk dogël, ai me gjithë kët ose përveç që ka bënë shirkun, ai ka më pas edhe frikë zemrën e tij. Ka më pas jo rahati. Ka më pas jo mirësene në jetën e tina. Po përveç shirkut, ka e pas edhe këtë rëzik të madh, i kanosat edhe këtë rëzik i madh me godit gjatë tjesës tina. Pastaj, në një hadith, pejgamberi sa osan, ka të regu, qarohet shkaku, pse pejgamberi sallallahu aleyhi vësallame, pra autori thot, vë firivajet e në dhe një transmitim tjetër, pra që transmitohet e imam Ahmedi, qëllimi nuk është që kjo është transmitimi këti hadithi, që është kanë sëqaru djetartë, mirë po kjo është një hadith tjetër që transmitohet për imam Ahmedit. Për nga mire sallallahu alaihi sallam që ka thonë, men të alla ka të mime të në fekat e shrek. A i cili e lidh një hajmali, apo një ruzë, apo gjërat sojnë atyre, a i ka bo shirkë. Kjo hadith ka ardhë më gjërësisht në disa transmitime tjera, ku pra që transmitohet për vetë Ukbe ibn Amir, që tregon se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ardhur disa njerëz për mi dhënë besatimin, për mi dhënë bejan. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja ka dhënë bejan nën prej tyre, ku se njërit ja ka kthy shpinën. Edhe s'ja ka dhënë bejan, s'ja ka pranuar bejan prej tyre. Atëherë kanë pyetur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ka thonë pse ja u dha bejan këtyre nën personave kurse këtij tjetrit ja ktheve shpinën dhe nuk ja dha bejan. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë inna alayhi tamima. Por arsye se ai e ka një hajmali me vete. Po kjo të regon se so e keqë është kjo gjë. Po se është nëtuar është kjo gjë. Po për nga mene sa samja ka kësi shpinë, nuk ja ka pranu bejan. Qa është beja? Me pranu që do njere ja e besën për nga mene sa samja që po e besan ato si për nga mene Allahot. Edhe kom ju nështru dhe kom e dëgju për nga mes. Për nga mene sa nuk e ka pranu këto, po arsye sa i ka pos një hajmali në trupin e tina. Po të edhe kaleje dhe hu fe kata aha. Atër kjo person kër e ka po, do thotë shëmtin e veprësina, e ka fu dorën e tina aty ku e ka pos hajmalin edhe ka largu, pa në ka këput edhe ka largu për trupit tina. Thotë febaja ahu, atër pejgamberi sa samja ka dhanë edhe ja ka pranu besatimin. Edhe ka thonë men alla ka të mime të në fekat eshe. Edhe ka shtu pasaj ka dhanë këtë hadithin, ose këtë pjesën hadithin që autore si elë si argument për të even tina. Thotë aji cili e lidh një hajmali, aji ka vashirkë. Shtu ka i ka thonë pejgamberi sa samja këti personi. Pa hadithin e transmeton përveç imam Ahmedit edhe Hakimi, edhe transmetues janë gjithë në besushëm, pra hadithi është i saktë. Po këto pejgamberi sa son me këto fjalë po na jep një dobi shtesë. Po në më lart po na tregon se ai i cili e lidh një hajmali apo ngjen një hajmali dhe gjëra të tjera, Allah subhanahu taala me këtë person vepron të kundërt në synimit edhe qëllimit tina. Domthonjë jo që e largon atë keqe, mirë po godet me atë keqe. E këto pejgamberi sa son pushton edhe më shumë, po jo vetëm atë, mirë po ai që vepron kështu, ai ka bërë shirk. I ka bërë shirk Allahut subhanahu wa taala. Po këtë person e kanë godit dy të këqija. Në një është që këtë person ka më godit e keqja e duas pejgamberit sa son. Po pejgamberi sa son u lut kundër këtij personi. E ka thonë kur Allahu mos ia mëson që ai më arrit
fillimin e tina. Për gjunën e zë Allah subhanahu teala ka më bëu të kundërtën asaj që ai posenon për kësaj vepre. Edhe e keqja e dytë është që e godet në akiden, në besimin e tina. Pra ai bën shirk. Ai kur e vendos, kur e merr këtë gjë, e vendos trupin e tina, e lin trupin e tina. Ai do thotë kjo ndikon në akiden, në besimin e tina ndaj Allah subhanahu teala. Edhe këto vërejta e përputhshmëria e këtë hadithi me temën që na ka sjell autori. Për arsye se autori tha prej shirkut është që njeriu do thot me lidh pa apo rroth apo gjëra të natyrës me alergunit kësh apo me mbrojtje asaj. E këto bëhet për jamë sa që vepron kështu ai cilë lidh një gjën në hajmali e tjera ai ka vënë shirk. Do këto dal pa ajo përputhshmëria e hadithit me temën që ka sjell autori. Mirë po cilë është ky shirk? Çfarë lloji është ky shirk që ka vepruar? Është shirk i madh apo shirk i vogël? Po pejgamberi sa thonë bëhet shirk. Mirë po shirk i madh apo shirk i vogël, këto kemi sharuar derisa e kalume. Jamë thonë se ai nëse beson se këto gjëra ndikojnë vetë vetiu, kanë efekt vetë vetiu me të largu ty një të keshë apo me mbrojt pini msyshi, pini hasede, pini sehre kështu me radh, atëra është shirk i madh. Pasyës se ti ke besu që dikush do të të vepran zbashku me Allah subhanahu teala. A nëse beson që këto gjëra janë vetëm shkak, kusaj që të largon keqen është Allah, atër ka bërë shirk të vogël. Por ashtu se Allah subhanahu teala nuk i ka bërë këto gjëra shkaqe që mbrojnë ty vetë këqija. Po për dhejtë se Allah subhanahu teala nuk i ka bërë si shkaqe që ty mbrojnë, që kanë efekt dhe mbrojnë për këqija apo të largojnë këqija, atër ti do thotë kë nëse i marr ato edhe i vendos trupin ton, ke trupin ton ke bosh shirk. Ibn Abdul Barr Allahu mëshiroft thot: "Idha ittaqad alladhi 'allaqaha annaha taruddu al-'ayna, faqad dhanna annaha taruddu al-qadr." Thot ai cili i vendos të gjëra. Nëse beson që ato ja largojnë msyshin, atëherë ai automatikisht po beson që ato ndrojnë edhe kundërshtojnë kaderin e Allahut subhanahu wa taala. Pra ai po beson që këto gjëra mbrojnë pikë kaderit të Allahut subhanahu wa taala. Wa i'tiqadu dhalika shirk. Fat kush beson kështu atë, ky besim është shirk. Ky i'tiqad me besu kështu është shirk. Kurse Abu Sa'adat ka thënë inna ma ja'alaha shirkan li'annahum aradu daf'a al-maqadir al-maktuba 'alayhim. Po pse pejgamberi sa son e ka konsideruar këtë gjë shirk? Për arsye se thotë ata kur i kanë vendosur këto gjëra, për qëllim e kanë pasur që me ia largu ato gjëra që Allah subhanahu teala i ka bë kader kundër tyre. Po kjo kanë qëllimi tyre. Wa talabu daf'a al-adha min ghayri Allah alladhi huwa dafi'uhu. Ta do kan kërku që përmes këtyre gjërave më u largu, pra kanë pas synim qëllim, që përmes këtyre gjërave më u largu të këqijat. Më largu ato të këqija që i godosin apo më mbrojt pit këqija që godosin, më pengu të këqijat mos më godita. Po po kanë kërku këtë gjë prej gjërave që janë to i kanë kërku këtë gjë jo prej Allah subhanahu teala. Po ai cili largon këto gjëra, nuk mbi këto gjëra afat është vetëm Allah subhanahu teala. Prandaj nëse e kërkon pi dikujt tjetër veç Allahut, atëherë ti ke mushrik. Për këtë arsye thotë edhe pejgamberi sa thonë kanë konsideruar këto si shirk. Pastaj vazhdon autori thotë Wal ibn Hatim Abi Hatim an Hudhayfa. Thotë edhe Ibn Abi Hatim transmeton për Hudhayfës. Ibn Abi Hatim është një prej muhadithave të mëdhej, të thotë dietarëve selefët. Kunja tina është Abu Muhammed, kurse emri tina është Abdurrahman ibn Abi Hatim. Kurse emri i babës tina Abu Hatim është Muhammed ibn Idris al-Razi. Këta dy, do dhe si baba dhe si i biri kanë qenë hafiza. Këto në qarë qëllimi, kur thuhet hafil, që në arabë në kërë që e ka ditë Kuranin përmash. Miri ku kanë ditë edhe hadithë përmash. Pa e kanë ditë përmash gjithë dijen, ose shumicën e sajnë. Për ata dhe që në hafil. Pa kanë qenë dietarë të mëdhej. Edhe këtë ka qenë atyre djetare që i kanë ditë shkencën e gjahit dhe të adilit. E kanë ditë tëfsirën dhe shkencë atyre atë islamit. Kose Hudhayfa është Hudhayfa të Ibnul Yaman. Kjo është pishogët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe këtë do thotë sikur biri, sikur e i baba kanë qenë shokët pejgamberit. Kose Yaman, Ali Yaman, emri i babës tina në realitet kjo ka qenë vetëm lakab. Kose emri i babës tina ka qenë Husejl, si pas disa djetare, kose si pas disa tjere ka qenë Hisl. Po kjo ka qenë një pri sahabive shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe i cili ka qenë pri atyre të parë që ka hinë islam. Qërshet Allahu sabikun el awalun, të parët
ata që kanë parafrikën e islam, kjo ka si njëri prej tyre. Edhe ka pas lakabin sahibu sirr. Ta i cilë e posedon fshehtat edhe misteret e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo ka qenë ushtuar çdo për arsye se thot pejgamberi sa më ka tregu këtina disa emra të munafikove. Po kush është munafik për banorët të Medinës? Edhe as kush tjetër nuk i ka ditë këto përveç Hudhaifës. Prandaj edhe ushtuar me këtë emër. Jo që ajo ka pas një dije të veçantë që pejgamberi sa më ka veçuar për tjerëve. Për arsye se çdo gjë që ka të bëjë me fen ton, çdo dije, çdo adhurim pejgamberi sa më e ka shfaq ato dhe e ka çaruar me të tina. Po nuk ka mbetë diçka fshat prej sajna. Po dhe nuk është kjo që nuk është dhe kështu, dhe nuk ka argument këta që dhe thot për atë që ka besojnë sufi dërvisht, cilë thonë se është një lloj dije që është e fshat që e dinë vetëm disa persona të caktuar. Por kënda zidon feja, Allah subhanahu taala është plotsu edhe është bojë njërë për gjithë njerëzit. Po kush e pranon hinë xhenet, kush nuk e pranon, ka me konë për banohë zjarë xhenet. Po ajo shujt sahibu sirr, ai që posedon sekretet apo misteret, për arsye se i ka ditë disa emra për emrave të munafikave të Medinës. Asë kusht tjetër nuk e ka ditë për veçtina. Hudhaifja, Allahu qofti kënaqur prej tij, ka vdek në fillim të khilafetit e Aliut radiallahu anhu në vitin 36 hijrit. Qa thot Hudhaifja, ibn Habtini transmeton se Hudhaifja ka thot ennehu ra'a rajulen fi yadihi khaytun min al-humma. Hudhaifja e ka pa një njeri që ndorën e tina e kishtë një teh. Minë el humma, pra e kishtë vendosë për shak të temperaturës, për shak zjarëmis që e ka pas. Pra disa djetarë thonë e ka pas zjarëmi, e ka kërku që përmes kësaj, përmes t'i peri më i letësu kjo zjarëmi, apo më shëru fare për i sajna. Kërse disa djetarë thonë jo, e përkundar zi ka vendosë këta që nësë me godin zjarëmija, nësë me godin të ardhëmën me zjarëmi. Në cila dhe që t'interpretohet është e saktë. Po ai ka mendos to që morujt prej zjarëmis. Atër Hudhaifja, kër e ka po këta, ka thonë fakata ahu. E ka marrë atë pejën edhe ka këput. E që a thonë, wa tala qawlahu edhe ka lezu fjallë të Allah subhanu wa ta'ala, wa ma ju'minu ektharuhum billahi, illa uhum mushrikun. Shumica e tyre nuk e besojnë Allah ndryshe, vese tu i bo shirk. Shumica e tyre nuk e besojnë Allah subhanu wa ta'ala ndryshe, vese tu i bo shirk atina. Pra Hudhaifja këto ka pengu e ka largu këtë keqe me dorën e tina. Ashtu që kemi përmend në hadithin para pak ose para rendës ku pejgamberi sa son kur ja ka pa një personit perin e lidhur, një sahabi të shokut tina, perin e lidhur i ka thonë largoj ato. Edhe Hudhaifja ka kap edhe ka kaput ato. E ka kaput dhe nuk e kalon që ai me vazhdu me pas perin në dorën e tina. Tan kjo vepër e Hudhaifës tregon që kjo gjë ose të mëkati saj në shumë i madh Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe është obligim për çdo kënd që me largu atë keqe, me refuzu atë keqe dhe me largu. Po nëse ti e sheh që dikush ka vendosur një pe apo diçka ngjashme në trupin e tina, atëherë kjo obligim që me marr dhe me largu atë keqe. Po me largu atë shirk pi trupit tina. Nëse është pe me këput apo me udhnu me largu ato. Që shka me pru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ky sahabi i tina. Po pavarësisht a beson ai se kjo është shkak apo nuk, apo beson që ndikon ajo vetë vetë ju të e kjo obligim që me largu ato. Për ashtu se që është thamë më heret, shkaj që cilët nuk kanë argument në Korana në Sunet, ato nuk lejohen të mirën për largimet keshës. Kose shkaj që cilët kanë argument në Korana në Sunet, lejohen më marë, më dhe pru mirë, po jo më mështenë shkaj që. Do të mështetë me vetëm në Allahën, subhanuhu wa ta'ala. Atërsi është puna pra të personi e cili, i vendosë të ajmalia, do në të rruzë, dhe gjëra tjera në gjeshme me këto, veç edhe beson që ato kanë efekt, do në vetëve ti, ato ndikojnë krahas Allah subhanahu wa ta'ala. Tër pa dyshim që, do të kjo shirk i madh dhe ne e kemi obligim me refuzu dhe me luftu këtë shirk. Do në me largu me dorën ton nëse kemi mundësi. Po që shka me pru shok të pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallame, cilet do të dhe kanë largu këtë keqe me dorën e tyre. Pa marr leje pe veprusit. Po ato s'ka marrë leje s'pare për tina me thonë alë të largë këtë keqë. Po në mene që nga po që aje ka lirë këtë pe, ka kope dhe ka këput. Edhe nëse ti me ndonë që aje në tabë me nko me largu ato, prape ki obligimi a largu atë keqë. Po dhe këtu nuk themi që kjo, edhe nëse vjen puna dhe një të prisha për shkatrimi, e thoj,
pasuria nuk, do, nuk është kjo për aty në gjëra që është haram u shkatru dhe më prish, ose për aty në pasurive që është haram u shkatru edhe më prish. Për asyri se këto janë gjëra shëmtuara, janë gjëra të kësia, është një keze që kemë obligim me largu ato. Edhe në thonë nëse nuk naja kleje pronari i tyne. Për kësa e kuptojnë asë qëfar gjelozije kanë posë sahabët, shok të pejgamberit sa sam për vërtetën dhe për tauhidin. Ka fuqinë e tyre të besimit. Pa ata nuk ju ka friksu askuj për Allahun subhanahu wa taala. Po nuk ka friksu pse tjetër mundu mi shurtu apo tjetër mundu mi dëmtu. Gjithashtu kjo tregon dijen e madhe që kanë pas sahabët rreth çështjeve të tauhidit. Pra kanë ditë çdo gjë që kundërshton tauhidin, ton në origjinën e tij apo gjëra të cilat e paksojnë edhe do thotë dobësojnë tauhidin. Po sahabët kanë qenë njerëz të mëdijshëm. Nuk do të ketë njerëz të mëdijshëm rreth fesë Allahu subhanahu wa taala deri në ditën e kıyametit. Ashtu siç kanë qenë sahabët shokë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj Hudhaifa apo veprën e tij po argumenton me një fjalë të Allahut subhanahu wa taala ku po thotë wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Shumica e tyre nuk e besojnë Allahun ndryshe veç se duke bëj shirk. Po shumica e njerëzve nuk e besojnë Allahun subhanahu wa taala ndryshe veç se duke qenë mushrik. Qysh kështu? Do thotë ata besojnë rububien e Allahut subhanahu wa taala. E besojnë që Allah subhanahu wa taala është krijuesi, furnizuesi, rregulluesi dhe drejtuesi kësaj gjithësie. Allah subhanahu wa taala është ai që jep jetë dhe vdekje, kështu më radh. Mirë, po çka i bën shirk Allah subhanahu wa taala në uluhia? Po shumica e mushrikëve besojnë këto. E besojnë që vetëm Allah subhanahu wa taala është Zoti dhe krijuesi i kësaj gjithësie. Mirë, po ku është gabimi i tyre? Ku është shirku i tyre? Që Allah subhanahu wa taala po thotë ata bojnë shirk, shumica e tyre, arsye se ata bojnë shirk në uluhia. Po çto kanë komentuar këta ajet dietarë të mëhershëm prej Ibn Abbasit, radiallahu anhuma, Ataja, Mujahidi, Bahaku dhe tjerë për mufesirinve. Po, shumica e njerëzve do i bojnë shirk Allah subhanahu wa taala, ose shirk madh, ose shirk vogël. Ai cili lidh perin, apo e lidh hajmalin e kështu me radh, atëherë çu thamë më herët, çu është jelluar më herët, çu është ose bën shirk madh, ose bën shirk vogël. Nëse beson se ai ndikon vetë vetë ju e largon të keqën, apo ja lëson ato, apo e pengon në mysysh, apo në të keqë, apo në hased në seher me godit, ata e ka bën shirk madh. Po nëse beson se ai vetëm shkak fi shkaqeve, atë kjo është pishirku vogël. Piksoj po përfitojnë se shirku mundet më ndodh, edhe mundet më ndodh shpesh edhe shumë, edhe prej atyre që kanë iman, që kanë besim. Pra tek njeriu unë mundem u bë bashk imani dhe shirku. Mirë, po qëllimi i shirku thamë është shirku i vogël. Sëse shirku i madh imani nuk bën kurrë bash zemrën e njeriu. Kurse shirku i vogël edhe imani ka mundësi shumë, do thotë që një mendon edhe me rrjedh për besimtarit. Po çysh ka mundësi që besimtarit me rrjedh edhe nifakun vepër. Pra dina që nifaku është dy lloje, nifak në zemër, në iman besim edhe nifakun vepër. Dëftësia në vepër, kështu që ashtu që shkon mundësi që në zemrën e njeriu të u bashkon i faku, edhe imani, ashtu edhe ka mundësi u bashku shirku i vogël edhe imani në zemrën e tina. Prandaj ai i cili mbështeten këto gjëra, edhe nuk mbështeten në Allah subhanahu wa taala, edhe beson se këto gjëra janë ato cilat e mbrojnë pitë këqijave, atëherë ai ka bërë shirk të madh i cili ja mohon edhe ja asgjëson imanin e tina. Kose shirku i vogël vetëm e pakson imanin, e pakson të uhidin. Shirku i madh është ai cili kush ka bërë shirk të madh ka dalë prej fesë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj vetë autori në çështje që i sjell në fund çdo temë thotë, pi çështja që përfiton është anna sahabata yastadilluna bil ayati allati fi shirk al akbar al asghar. Po sahabët argumentojnë me ajete që kanë zbrit për shirkun e madh, edhe sjellën si argument për shirkun e vogël. Po si se vet Hudhaifa radiallahu anhu ka argumentu me këtë ajet i cili në realitet ka zbrit për shirk madh. Mirë, po aje ka marrë këto si argument për shirkun e vogël. Pse kështu? Për arsye se dyja janë shirk. Pra çdo gjë që është shirk hyn këto ajete që i ka përmend Allah subhanahu wa taala rreth shirkut. Pra njerëz të jahilitet e njerëz të para islame, ata kanë besuar në tauhidin rububia që është sqaruar më lart. Mirë, po ka bërë shirk në tauhidin uluhia. Po himi i tyre dhe miratimi i tyre, pra që kanë pohu edhe kanë miratuar e kanë pranuar
tauhidin e rububijes nuk i ka shtijat në islam. Po kush beson që Allah subhanahu taala është Zot, krijues, furnizues, drejtues, rregullues i kësaj gjithësie, këtij universi. Kjo nuk e shpëton ato pe zjarrin e xhenemit, as nuk e shtin ato në islam. Nëse ai bën shirk Allah subhanahu taala në uluhia. Po ajo që të shpëton ti brizorin e xhenemit dhe të futet në islam është kur ti do të beson tauhidin e uluhia. Kur ti e njohson Allah subhanahu taala me adhurimet e tua. Kështu ka thënë edhe Ibn Abbasi, po e ka përdorur një ajet i cili ka zbrit për shirkun e madh, ka argumentuar me të për shirkun e vogël. Pa Allah subhanahu taala thot fala taj'alū lillāhi andādan wa antum ta'lamūn. Mos i bëni Allah subhanahu taala tjerë të barabartë me të, duke ditë ju këto. Çfarë ka thënë Ibn Abbasi? Ka thënë huwa qawlu rajul. Ky shirk që ka përmendur Allah subhanahu taala në këtë ajet është ku njeriu thot masha Allahu wa shit. Çfarë deshe Allahu dhe çfarë deshe ti? Namaz i kemi sharuar se kjo fjalë është shirk i vogël. Mirpo Ibn Abbasi me këtë fjalë po komenton këtë ajet i cili në realitet ka zbrit për shirkun e madh. La ilaha illallahu wa ant, ose thot kur dikush thot sikur mos të shkon Allahu edhe ti, po s'um kisha kjo e mirë apo s'kisha pshupi kësaj të keqe. Ose thot kur dikush thot laula kulay betu hadha la atana al-lusus wa ma ashbaha dhalik. Kur dikush thot mos të shkon çani, atë na kishin hi hojën atë na kishin vjedh. Ose dikush më thon mos i shkon alarmi i shtëpisë. E kështu më rast. Sot edhe fjalë ngjashme me këto. Pra që e pron këto, ai ka konsideruar të jetë barabart me Allahun subhanahu wa taala. Pra Ibn Abbas këto me këtë me shirkun e vogël po komenton ajetin i cili ka zbrit për shirkun e madh. Pse kështu për arsye se ai do thot me këtë ajet po argumenton për një pjesë të shirkun në cilën aludon ajeti. Pra ajeti Allah subhanahu wa taala cilën e ka lexu Hudhejfja, hadithën që e ka sjell autori, ose do thotë ky ajet që cilën po komenton Ibn Abbasi, gjitha kanë të bëjnë me shirkun. Mirë po aty do thotë përshinjen sikur shirku i vogël, po ashtu edhe shirku i madh. E sot do thotë disa muslimanë besojnë në Allah subhanahu wa taala vetëm në tauhidin e rububie, po disa do thotë i bëjnë shirkun tauhidin e uluhie, ai thonë vetëm musliman. Ose disa tjerë do thotë nuk bëjnë shirkas në rububie as në uluhie. Mirë po çka, për tyre rrjedh disa gjëra që janë, do thot pi shirku të vogël, cilat nuk e zhvlerësojnë, nuk e zhvlerësojnë imanin në origjinën e tina, mirë po do thot e paksojnë ato. Aq sa njeriu vepron pi këtyre gjërave, aq i paksohet imani dhe tauhidi i tina. Po kët na tregon edhe që njeriu duhet të ketë kujdes për shirkun. Njeriu duhet vazhdimisht të ketë kujdes edhe frikë për shirkun. Por arsye se këto gjëra, cilat i ka sjell, do thot këto hadithe që i ka sjell autori në këtë temë, këto gjëra dhe këto vepra kanë rreth për muslimanëve, për gjithë muslimanëve. Të në hadithi i parë, ka rreth një sahabi, o shokët për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E ka vepruar këtë shirk vogël. Ai ka qenë shok i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po Hudhejfja ka larguar një person i cili ka jetuar bashkë me sahabët, shok të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Të shirku i vogël ka rreth për muslimanëve, të cilët kanë jetuar në kohët më të arta. Kur ka qenë imani edhe dija më, do thotë nivelin më të lartë. Prandaj njeriu nuk do të më siguroj veten. Nuk do të më siguroj veten e tij, më thonë se unë nuk bëj shirk, në shirk. Mirpo vazhdimisht do të më kërku te Allah subhanahu teala që më mbrojë si pi shirku të madh ashtu edhe pi shirku të vogël. Por si se shirku i vogël, shkemi se rrugë më herët nuk falet te Allah subhanahu teala. Nëse njeriu vdes pa u penduar për atë shirku. Allah nuk e fal shirkun e vogël. Ashtu siç nuk e fal shirkun e madh, Allah subhanahu teala nuk e fal as shirkun e vogël. E pejgamberi sa son vazhdimisht ushtu ka thonë Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lam. O Allah, un kërkoj mbrojtje nga ti. Po që të më mbrosh, mos bëj shirk ty duke pas dijen e rësaj. Po mos më bësh shirk me vedije. Po astaghfiruka min alladhi la a'lam. Edhe kërkoj falje prej teje nëse un ku bësh shirk me pa dije, po pa vedije ku bësh shirku. Tashto pejgamberi sa son u shlut, Allah a'udhu bika min ash-shakk wa ash-shirk wal kufri wal nifaqi wa su'i al akhlaq. Wa Allah kërkoj mbrojtje nga ti prej dyshimeve, prej shirkut, prej kufrit, prej nifakut edhe prej moraleve të ulta. Po pejgamberi sa son ka bëu këtë dua. Atë do thot ne që të lutemi këtë dua është më parsorë. Pra si se kur pejgamberi ka friksuar shirkut, atë ne do të friksojmë shirkut. Si të mohet,
po ashtu edhe të voglit. Po njeriu nuk do të me pastru veten e tina, me lavdru veten e tina, me konsideru veten e tina të sigurt prej shirkut. Mirpo vazhdimisht do të friksohet prej shirkut, edhe të lutë Allah subhanahu wa ta'ala që mos bjen shirk. Po në transmetim tjetër që është transmetuar për Hudhejfës është se, po këtë hadith që e tha më lart kur e ka vizitu një smut, e ka kontrollu dhe ka gjetë që në krahën e tina e ka pas një pe. Atërë Hudhejfja, radiallahu anhu, kër e ka po këta, ka thonë, pse ke vënë këtë pe, pse ke ngjitë këtë pe në trupin tonë? A e ka thonë që kjo është një gjë shej unë rukje li fihi, më kam bo rukje për mesoj gjëja. Që e ka thonë Hudhejfja, e ka marrë dhe ka këput. A e ka thonë, leumit të wahu alejke, ma salejtu alejke. Sikur kishe vdekti, duke pas këtë gjë ndurën tonë, kurse ta kisha falë namazin e gjenazës. Në kjo të regon, për të hodë me katën e madhë, edhe peshen e rangë këtyre gjërave, do në shirkët vogël. A shirkët vogël në kështë i gjë e lehë që duhet neglizhuar. Edhe me këtë do të përfundojnë hadithet që autori sjellë si argument për këtë temë. Mirë po si zakonisht autori në fund çdo temë i sjellë edhe çështjet që përfitohen për kësaj teme. Për këtyre çështjeve, ne vetëm kemi folë gjatë dersave tona, mirë po na po i përmendim edhe aty ku është nevojshme, inshallah, kena me shpjegu pak. Po tema, çështja e parë që përfitohet, autori thot, e taglidhu fi lebsi l'halkati vel kajti vë nahvihima li misli e dhalik. Po njeri ju do të regot i ashpër, kër është që dikush e kanë gjitë apo e ka vënu një pe, apo një rrath, apo një hajmali dhe njëra në gjashme këto. Se kështu ka vepru pejgamberi, së thonë që kemi sëru marat. Kër e ka po person që ka vepru kështu, ka thonë inzeha, la të zidu ke illa wahnen. La heqe këto për i të bindosë, se kjo nuk të ashtën vetë se dopsin. E ka thonë leumit të vëhi alejke ma flehte e beden. Nëse ti vdes me këtë gjënë trupit tonë atëherë, kur s'ki me shpëtu. O këtu për jam nësëm ka përdoj fjallë tashpa kundër kësaj gjeje. E thani e thot qështja dytë është enë në sahabije leumet e vëhi alejke ma fleh. Thot sahabije si kur s'ki është vdek, duke pas këtë gjë me vete, po në trupin e tina, t'lidhë në trupin e tina, atër kur s'ki me shpëtu. Po kjo kush shoki për jam nësëm, sahabi. Ato i se është puna për ata cilët janë nën sahabit, për ata janë dhe ma larkë shpëtimit. Pasaj autori thot, fihi shahidun li kelami sahabete, en në shirkli asgara, e këbaromin e këbair. Të këto ka argument për fjallë që na kanë transmitu për sahabeve shohet për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që shirku i vogël është më i madhë se sa gjunahet e mëdha. Shirku i vogël është më i madh te Allah subhanahu wa taala, po pesha me kodet tina është më e rëndë te Allah se sa gjitha me kodet tjera të mëdha. Ibn Mesud i thot, la in ahlifu billahi kadiban uhibbu ilayya min an ahlifa bi ghayrihi sadiqan. Sot më betun Allahun rrejshëm është më e dashur për mua se sa më betun dikon tjetër duke thënë të vërtetën. Po më betun rrejshëm është për gjinave të mëdha. Mirë për më bëdu të dikën tjetë për e shalot është për shirkët vogën. Shto që e bënë mesudit për të regon që shirkët vogën është shumë a i ranë se sa gjëna e tjera të maja. Pra e keqja shirkët vogën është maja madhe se sa e keqja e një gjëna e të madhe. Për ashtu e që thamë e maherët, shirkët vogën nuk falet të Allah subhanu wa ta'ala. Kurse kështu nuk është qështja me gjëna e të maja. Pra me katët e maja, gjëna e maja në dëshirën Allah subhanu wa ta'ala, nëse një rjuv desë pa u pëndu për tyre. Ose ja falë Allah subhanahu wa taala ose ndëshkon për to, pastaj pas ndëshkimit e fut në xhenet. Kto çështja e tretë që përmend autori thot enhu lam yu'dharu bil jahala. Ai i cili vepron shirk vogël nuk ka arsyetohet me ignorancën e tina. Kjo çështje kërkon studim më të thellë, shqyrtim më të thellë. Po nuk është krejt që njeriu nuk ka arsyetohet me ignorancën e tina. Po kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha këtij personi leumit wa hiya alayka ma aflahta abadan, sigur kish e vdek duke pas këtë gjë me vetë s'kish shpëtu kur, nuk do thotë se kjo fjalë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka ardhur para dijes tina. Nuk është e qartë kështu, nuk kuptopi hadithit pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që këtë fjalë ka thonë para se më mësua ato. Po një po kuptohet që ai ka thonë këtë fjalë edhe i ka dosh me të regu që nëse masi e kuptove dhe masi e dite vazhdon me punu kështu, po masi që unë po të rënoj ty me largu pi trupit tënë, edhe vazhdon me mojto me vete atër kur si me shpëtu. Kjo është ajo që kuptohet, do thonë,
në kuptimin si përvajsuar të hadithit. Mirë po kjo çështje që tha më herët kërkon shtjellim. Edhe themi që ignoranca është dy lloje. Po mos dija, ku njeriu nuk ka dija rreth çështjeve të tauhidit apo të shirkut. Është dy lloje. E para është një ignoranca e cila njeriu arsyetohet për shkak të saj. Edhe dyta është ignoranca që njeriu nuk arsyetohet për shkak të saj. Po ai i cili jeton edhe rritet duke qenë vazhdimisht neglizhant ndaj fesë të Allahut subhanahu wa taala. Po ja kthen shpinën dijes rreth fesë të Allahut subhanahu wa taala, nuk e mëson ato. Edhe ka, do thot, mundësi me mësu fenë Allah subhanahu wa taala. Rrugët janë, do thot, i ka afër vetës që kërkojnë për tina që gjithë shysha i me pas dije rreth këtyre gjërave. Edhe me gjithë këtaj nuk e mëson ato. Nuk përfiton për njerëzve që japin dije ose për librave që i tregojnë të çështje. Ata në këtë rast themi që ai nuk arsyetohet me një rast. Pastaj ka kjo të bëjë me kufrin apo me mëkatet. Kurse ai që jeton në vend në kundërtën e kësaj. Po jeton rritet, mirë po nuk ka qenë neglizhant. Vazhdimisht është munduar me mësu. Mirë po nuk i ka ardhur mundësia me mësu rreth këtyre gjërave. Atëherë nëse këtij personi rrjedh diçka e tillë, atëherë themi në gjuna apo në shirk i vogël apo në shirk, do thonë një kofër i vogël kështu më radhë, herë themi që ai arsyetohet për një ignorancën e tina. Po nëse kjo person i atribohet islamit, atër kjo nuk e dëmton ato. Mirë po nëse i atribohet kufrit, atër themi që thoshë e uthemina është që firë jo besimtar në këtë dunja. Po ne kemi obligim e besu se ai është jo besimtar. Mirë po cili do tjetë përfundimi tina në akhirat, kjo është mes tina dhe mes Allahot, subhanahu wa ta'ala, thot shejhu, shejhu Themini, si pas mendin masak djetare, aj, do të sprovohet në ditën e gjykimit. Ta nëse bindën, të regon bindje, atër Allah kom është një gjenet. E nëse dhe pas provimin në ditën e gjykimit, pra profozon e të regon mos bindje, atër aj do të hipër gjithmonë në zjarë gjehnamit. Ta për shumë, nëse një person ka jetu në një vend të larkt, edhe në atë vend nuk ka pas djetare, nuk ka pas njerës cilët e mësojnë të, ja spjegoj njerëzve të uhidin, shirkun e kështu më radhë. Edhe kur mendjen e tina do thot, nuk i ka shku që, po mendjen si ka shku kur që kjo gjë është haram, apo kjo gjë është shirk i vogël, apo kjo gjë është shirk kufër e kështu më radhë. Atë themi që kjo person arsyetohet për ignorancën e tina. Mirë bonës është e kundërta, po ajo gjinde në një vend ku, vazhdimisht jepën mësim rëfes të Allah subhanahu wa taala, i vjen dija, ka mundësi me mësu, mirë po nuk dëshiron mësu. Profesor Allah subhanahu wa taala, ja kthen shpinën, nuk don me ditë çka është tauhid ose çka është shirk. Atër kjo nuk ka se tem para Allahut subhanahu wa taala. Çështja ka ndër thotë Rabi atu, "Anha la tanfa'u fi al-ajilati bal tadur." Li kaunihi la taziduka illa wahna. Kto gjëra, pra që lidhen trup, hajmalia të tjera ngjashme këtë thotë nuk i bojnë dobi njeriu të jetën e kësaj bote. Përkundazi thotë ato kanë më dëmtuar ato. Pa këto asë kemi sharu gjatë besëve tona. Për arsujë se dhe për jam e samë, ka thonë latë e zidu ke ila vahnen. Këto gjëra nuk shtojnë më shumë se sa dopsi. Po këto gjëra të shtojnë edhe më shumë dopsin, edhe më shumë të keqen e kështu më ratë. El khami se tu el inkaru bit taglidhi ala men faale mithre valik. Po të qështja pesur që njëri ju dohet të refuzoj, të kundështoj atë që vëpran këto gjëra me ashpërsi. Po me rëptësi. Po arsye se qështë tha më herët, to gjëra janë, kanë peshë tranë, po me kati tyre ka peshë tranë të Allahu, subhanahu wa ta'ala. Dhe vetë për jamele sasonë, ka thonë, me në ta'allë në këtë imi me tënë, felatë e më Allahu le. A i se le lidhë një hajmali, kur Allahu subhanahu wa ta'ala, mësë jam mënsoft atina, me arritë qëllimin apo sfinimin e tina. E sadi se tu, e të tasrihu bi enë me në ta'allë ka shajin, u kile i lej. Hadithe çështja e gjashtë profetit është pejgamberi sa sa është pronësuar në çart se ai i cili lidh këto gjëra atëherë lihet nën kujdesin e tyre. Po kjo përfitohet për hadithe që përmendëm më lart, ku pejgamberi sa sa bëhet mental ka tëmim me tëmim atë falatem Allahu la. Po kjo përfitohet për këtë hadith, ai i cili lidh në hajmali Allahu kur mos ja përmbush plotësof synimin qëllimin tina. Mirë po, temat e ardhshme këna me po që është një hadith me majtë qarë se soke. Ko vetë pejgamberi sa osam ka thonë, me në të alla ka shej e në uki lejli. A i thejle lidh një gjë. Pa njërë përgjeshme ka më mërëzë. Pa ose që farë është aje. E lidhë të tonë trupin e tina, e lidhë zemën e tina, pa ose gjë,
ata thot lihet nën kujdesin e asaj gjëje. Pra Allah subhanahu teala nuk e merr kujdesin e tina. Edhe nuk ja plotson, nuk ja përmbush nevojën edhe synimin e tina. Por kundrazi Allah subhanahu teala e lën nën kujdesin e kësaj krijese, ai cili do thon mbetet nën kujdesin e krijesës, ata e krijesë herdu kur ka me lën ato, ka me braktis. Ka me trashtu do thon s'ka me arrit qëllimet edhe synimet e tina. Asabi atuth çështja është thot e tasrihu bi anna man ta'allaqa tamimatan faqad ashrak, thotë gjithë pejgamberi sa thon këto pranacon në një çart ai cili lidh hajmalia dhe gjëra tjera ai ka bërë shirk. E thamin ato anna ta'liq al-khayt min al-humma min dhalika. Sa çështja te përfitohet sa ai cili lidh një pe me qëllim që me largu zjarmin apo me lehtësu ato apo me mbrojt pi temperaturës së pi zjarmis është pi kësajna, do është pi shirkut vogël. Është pi shirkut vogël. E tasja ato, çështja nën thot tilavatu Hudhaifat al-aya dalilun ala anna as-sahabata yastadilluna bil ayati allati fi shirk al-akbar ala al-asghar kama dhakar ibn Abbas fi ayati al-Baqara. Aya që përmano më herë do se thot kur Hudhaifa ka lexuar jetën e cila ka të bëjë me shirkun e madh, thot këto ka argument se vet sahabët kanë argumentu, do thot për kësaj përfitojnë që edhe njeriu i lejohet me argumentu me ajete që kanë bënë ose që kanë zbrit për shirkun e madh, me argumentu me to kundër shirkut të vogël. Thot edhe kështu ka vepruar Ibn Abbasi radiallahu anhuma, që është sharum gjadirs. El ashiratu anna ta'liq al-wada'i min al-ayn min dhalik. Thot edhe çështja vet tregon se ai i cili lidh guaska edhe ato gjëra që nxjerrin prej detit ose ato gjuhë të kështu me radhë mirë që mi alargun syshin apo gjëra tjera, thot edhe kjo është pishi. Edhe e fundi thot el hadiyatu ashara, e një mdhejta është et duau ala men ta'allaka temimetan anna allaha la yutimmu lehu wa men ta'allaka wada'atan fa la wada'a allahu lehu e taraka allahu lehu. Dhe profitone që lejohet me bo dua kunder ati i cili e vënon apo e lidh një hajmali që Allah subhanahu teala kur mos më ia mundsu atina ose mos më ia plotësu, mos më ia përmbush synimin edhe qëllimin e tina. Që do shtoj cili vendos një guask apo gjëra tjera. Pra ashtu se vetë kështu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka vepru. Pra kjo nuk është një çështje e çuditshme. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po bën dua kundër këtyre personave. Madje pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po ka bën dua kundër gjëra të tjera që nuk shih për Allah. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "Idha sami'tum men yunshidu ad-dalat fi al-masjid fa qulu la raddaha Allahu alayk." Thotë se e dëgjoni dikon që u shun kam, u ngrin kam xhamile, po kërkon një gjë që i ka humbë. Ato thot lutuni, edhe thuni atij personi kur Allahu mos ta ktheft atë. Dhe ashtu thot wa idha sami'tum man yabiu au yuqta'u fi al-masjid fa qulu la arbaha Allahu tijaratak. Thot nëse e dëgjoni që dikush, e shihni që dikush po bën tregti, biznes në xhami, ose po blen ose po shet diçka, po bën shit blerje, atë thuni që kur Allahu subhanahu teala mos vash fitim në tregtin tonë. Mos pash fitim në i tregtis tonë. Prandaj edhe këtu në lejohet me thonë që ai cili vendos një anomali kur Allahu subhanahu teala, po me bë dua kundër tina që kur Allahu subhanahu teala mos më aplesu, mos më përmbush synimin e qëllimin e tina. Mirë po, pejgamberi sa son këtë hadith e ka thonë në mënyrë përgjithshme. Prandaj ne nuk do që tjere me ju folë, që sa shemë themin Allah më shërof, nuk do që tjere me ju folë me këto fjallë. Pa mi thonë një riu i cili e ka një hajmali, ose një pe, ose një rrëth në dorën e tina, i thonë, kur Allah subhanahu teala më sta mësoft, ose më sta blesoft, më sta përmbur synimin dhe qëllimin ta. Për arsye se thonë, nëse ne themi kështu, atëherë e komu largu për neve, komu në këthi shkine dhe kur ma s'komi dëgju fjallë tona. Mirë po thotë, ne i themi që largoje, ose ja largojnë me dorën tonë, që shka rëtullë sa abil, nëse kjo është e mundur, ose i themi me gjuhën, me fjallë tona, e urnojnë, e thonë, largojnë hajmali, ose atë pe, ose atë rëthë e kështu më randë, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë kështu. Edhe ja tregojnë hadithin, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, me ta'alla ka temi me tënë, fele atë e mabohonë. A i cilë e lidhë një hajmali, Allah kur mos ja plotësoft çështjen e tina. Edhe me ta'alla ka vada'atën, fele vada Allahu le. A i cilë e lidhë një guasë, ose vlonë, në gjendë një guasë, ose gjëra tjera të kësa natyre, kur Allah subhanahu ta'ala mos ja plotësoft hajrin, ose mos ja përmbush qëllimin dhe synimin e tina. Edhe me këtë përfundon edhe kjo temë.
kur se ndrodh është tema ku autori thot babun ma gjahe fi rruka o të maiz, tema e cila të regon se qëfar ka ardhë për argumenteve rrëth rrukjeve edhe rrëth hajmalive. Inshallah për ta do të pasim dërse të ashme. Allahu alem o sëllë Allah ala medina Muhammed o ala alihi o ashabi dërse. Dhe shveshta në voli pytje Allah Odovdo. Po, te folim më dhe për ajtë që e lidhë në temë se në Emali. Po shëndohë, përse e vetë të mund me lidhë, diko që ja shkruin në tonë shamu. Për ata, të ta qëtë më kërë, pa për ata që ka shkruin të sanë. Ata që shkruin, ata e në qafira. Ajtë që shkruin, hajmalia të shirkut, se hajmalia të dojnë dy loje. Êshtë hajmalia shirkut e hajmalia bidatit. Hajmalia shirkut është kur atë përmenin emnat gjithve, ose shenja, simbolja që i thrasim gjendë dhe kërpojnë dinjë për gjendëve. Kjo është hajmalia e shirkut. Aj që dhe më bëmë kështu, aj është qafir. Pse është qafir? Rastu se aj nuk ka mundësi me shkuni hajmali pa bashkëpunu me gjendë. Këna me sëru në shola këto në detajnë dhe e se të matar. Aj që gjendë nuk i shërbej një riot për dhe i saj nuk bëmë kufër. Qa bëmë, ka rase që kanë tregu, por me treguat lojalitetin e tyne ndaj gjenve, edhe që ka bo kufrë, edhe ka bo shirkë. Në Allah subhanahu wa taala